Po çfarë më këshilloni po mërzit në burri kur po bëj ndaj gabim e trajton shumë tragjike. Më thot fjalë trona edhe depresionuese. Sa që thot qyshje vetë e ki edhe gjendje, në më thonë me sprovat shëndetit. Po mërzit në se po thonë nështë e ka mirë. Unë po mënohë në bësë kam ndorë me bë vetën, me bë vetën. Shumë shumë e kujdeshme, me po vetë, me kone kujdeshme edhe musë mu habit. Kur? Ndënje, musë mu habit kur ndënje sen, nëjherë rralë, se jam në, jam kone në angazhime, lullje, plus edhe probleme, gajle, me shëndet. Po më rëzit në shumë, kjo e fundit e borët, po është ma e rana për mu, po më qëtë për toke. Se do qoftë, dhe më thanë, spari, dhe më thonë buri, që shë kanë shpjeguar djetartë, edhe gruja, po edhe buri, mas i pyti është këtë rast e buri, nuk dohet që mi këqyrë gabimet e grus me lupë, edhe për çdo gabim me kritiku. Kja nuk është prej sjelljes, cëllën amësan islam. Pra, djetarë ka thonë, nëse morali do t'i kishte 10 pjesë, atër nën pjesë moralit është ajo që i shuhet arabisht të gafël. Mu bëhet që nuk përishe gabimet. Pra, ti ishe. Edhe për jamësëm i ka bo gabimet e grave ti. Pra, ka qenë vigilant, i ka po mirë, po u bëhet kishe nuk përishe. Kënëse s'përishe, asë për i dëgjëm fjallët e ty në dhe s'përishe gabimet. Kjo është ajo që e mbon lidhjen e fortë mes dy bashkëshortëve, mes burrit edhe gruas. E njëjtën gjë do të edhe gruaja me vepru. Në raport me burrin. Dhe jo po çdo lëshim ose çdo gabim ose me kritiku ose me fol. Edhe te gratë kjo është shumë e shprehur, sidomos të folet shumë kritika të shumta, të disa vrojë, të gjitha. Po ka një lloj i grave që janë natyrën e tyre kritikuese. Po burë pe që kur hinë shpeja, vetëm kritika dhe gjënë prej grus. Edhe ka rase që a i më shumë e pëlqen me najtë një shpijë, se së më këtë shpe, se edhin që ka e pretë. Pandaj këto nuk të dopsojnë lidhen bashkëtore, edhe Allah alem i po mundu me shumë të dherë të ndarja, që është ndollë me raste. Se do mundu është e pa mundur, njerë është krejës se dopt që vazhdimisht me dëgju kritika, si do mos për njerët që e donë mas shumë ti, po burën, ose grun. Të opinjeri që do të mas me dëgju gjithmonë vetëm fjalë, s'paku mundu me dëgju vetëm fjalë të mira, për krase, do në këshila, kështu më radhë, me dëgju vazhdimisht kritika. Kjo zdo tha që mos me kritiku në herë. Mirë po jo që është thamë çdo gabim, sa do i vogël që është, çdo detaj me zmadhu edhe me rritë, edhe dhe më thonë me kritikur e sakja nuk zgjatë shumë kjo lidhje, ose do pësot, ose do më në Allah në rujtë mundet më shkullet e i të ndarje. Pandaj pra, qëllimi këto është të gabimet që kanë bëjnë me dunjanë. Kërse të gabimet fetare atë do të me kritiku edhe në farmyre, qëllimi është me këshilu në burë, grunë edhe gruja burë. Ko është qështë të feja nuk do të me heshtë. Mirë po të raporte, do të drejta që i ka burë dhe i grusë. Ose gruaja ndaj burrit, do thonë me çdo detaj, sa do i vogël është me marrë dhe me rritë dhe me folë rreth tij, kjo nuk është përputhje me rrugën ose sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në mënyrë që na ka mësuar i muslim me gratë. Pejgamberi ka thonë, khairukum li ahlihi, wa ana khairukum li ahli. Më i miri mes jush është ai që më së miri të sillet me familjen e tij. Por me familja ti s'pari hinë gruja dhe fëmit, pasaj hinë edhe tjertë, pe familjarë, vëlezërët e kështonë. Dhe të në ajo maj mire që mesin e jush që sila më fëmiti me familjen ti. E do më pisilist mirë është ajo që në kam su për nësëm që do më thonë mësmi shiku detajt, mësmi shiku hëllësirat, gabimet e vogla, ose qdo gabime e kritiku, kjo do hëne e shkatran lidhjen. Dërsa nanën tjetër, gruja do të, dhe mësën, me bo sabër, dhe gjithashtu me shtu i stikfarin. Ka një herë, mune me thonë shumë herë,
Nuk më thonë e çdo herë, mirë po shumë herë, raporti mes burrit e gruas pishet për shkak të gjunave që i bojnë si burri si gruja. Dhe nëse i shtohet istighfari, kërkohet falje për gjunave, ndohet për gjunave si për burrit si për gruas, Allah përmeson këtë raport. Pandaj për gruja duhet, kur sheh kësi fjalë trona për burrit, më i kthej Allah subhanahu teala me istighfar, me kërkim falje, me pendim për gjunave. E njëjta do të më vepruaj edhe burri nëse është mosbindje për gruas e kështu me radhë. Me ditë që këto ka si rezultat ose pasojë gjunohet e tij. Që kanë thonë se lefi, domthon kur unë i bëj gjuna Allahut, këto e gjej, domthon pasojë këtij gjuna i gjej te gruaja ime, ose unë bindet. Mane nga një herë thotë e gjej te kafsha, të cilën domthon e përdori për ushtim, s'mbindet kafsha. E Mele thot, kanë thonë nga njerë e gjejtë e miju i shpisë. Për para, onë kam pas minë e përshë. Kër i bëjë gjuna allot, dohën minë i shpisë, bënë më shumë shkatrime në shpe, se sa para ti gjuna. Dohën, kjo të regonë se, dohën pipasungëve gjunave, është edhe dopsime ose prishja raportet me zburit të grusë. Pra ndaj, do të me shiku ku është defekti, ku, si gruja, si burit, dhe më thonë, nështë Allah përmes ka që këtë kritika ose këtë fjallë trana që dohon me të këthjelë ty që mi u këthjë Allah me kërku falja me njërgu gjinohën. Andaj pra rruga ma shkurt shumë djetarë për më përmisu raporti me zburit e grusë është takë më lakë, frika ndaj Allah. Po më largu pi gjinohëve edhe me kërku falja për ty. Nënën tjetër, dohën gruja do të me lidhë zemrën e soj për Allahum, dhe jo me lidhë zemrën e soj për burën. Pra këto pasaj e në pytje të uhidin, sëse sa ne e kemi realizu të uhidin me zemrën në zemrën tonë. Pra, nga një herë, si dënim për Allah, subhanetale, kër ne e lidhëm zemrën tonë për kriesin, është që Allah me na dënu për mes qasoj kriesin, që është e përmen këto si regull, si parimin milkaimi. Allah më shumë, çdo kush e lidh zemrën e tij për një krijesë, Allah e bën që me ardhë dënimi, ose në një mënyrë mos provu prej asaj krijesë. Andaj ndonë që gruaja me lidh zemrën e saj shumë për burrin, ose burri për gruën. Edhe pasaj do thonë e shaqe se si, do thonë po në një mënyrë po dënohet për shkak saj lidhje, do thonë që nuk e ka lidh zemrën e tij për Allahun, mirë po e ka lidh për krijesën. Dhe të pasaj dohën ka gjithmonë probleme me atë person që e ka li zemën e ti për to. Ose edhe në gjyra dikush, dohën nuk e li zemën për kriese, për lidhë për shambull, jo për njerës, po e lidhë për shambull për sport, për një ekip të futbolit për shambull. Edhe kër i hupë ekipi ti e shëqajton, njohën për shambull është i mërzitun. Ndoshta kër të hupë, ndoshta e thane edhe televizorën, ose telefoni që të e këshirë dohën, ose dohon mërë qëtësus dohon e kopë një farloj depresioni pëse ndodhë kjo? Dohon ndodhë sa e kali zemën ti për krijesën jo për krijusën edhe të më thonë edhe të burë dhe gruja mune më ndodhë kjo të më thonë që këto dohon më spajtime më arë si rezultat që e kanë lidhë shumë zemën për njani tjetërin ose njani për tjetërin si do qohë dohon kjo si e le do të më përmisu dhe nuk do të me vazhdo kështë.